serb, përkatësisht presidenti. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka ngritur alarmin e rrezikut për përsëritje të sulmeve të dhunshme nga struktura kriminale serbe në veri të vendit. Gjatë mbledhjes së qeverisë këtë të njëjtën në Prishtinë, Kurti tha se mbështetja që grupi ka marrë nga Beogradi zyrtar po incit edhe më shumë për veprime të tjera të dhunshme. Institucionet tona të sigurisë dhe të inteligjencës së fundmi kanë hetuar rrezikun në rritje të inskenimeve të sulmeve të dhunshme nga grupe të strukturave kriminale të Serbisë në Kosovë. Qëllimi i tyre kryesor është fajsimi policisë Kosovës dhe paraqitja e saj si forcë shtypse mbi serbët e Kosovës. Fatkeqësisht, mbështetja që grupi terrorist ka marrë nga Serbia, në njërën anë duke i trajtuar ata si heroj dhe martir, dhe në anën tjetër duke intensifikuar aktivitetet e ushtrisë përgjatë kufirit me Republikën tonë, vetëm sa i ka inkurajuar. Kryeministri theksoi se pas dështimit për të ndryshuar realitetin në teren dhe keqpërdorimin e manastirit të Banjskës për t'i dhënë ngjarjeve ngjyrim fetar, formacionet kriminale serbe kanë skenar të rinj. Ka shumë të ngjarë që dallimet etnike synojnë t'i keqpërdorin për qëllime politike. Andaj ju bëj thirrje veçanërisht juve të nderuar bashkëqytetar serb që ditëve, javëve dhe muajve në vijim të jeni të vëmendshëm dhe të vetëpërmbajtur nga cytjet e aktet e dhunës të inskenuara dhe dashakeqe. Para lajmërimi, kryeministrit Kurti vjen në rreth 3 javë pasi policia e Kosovës u sulmua nga një grup i armatosur serbësh në fshatin Banjsk në komunën e Zveçanit më 24 shtator. Ndërsa hetimet vijojnë, Serbia i ka hedhur poshtë akuzat se ajo qëndron pas sulmit që autoritetet e Kosovës e konsiderojnë si tentativë për të aneksuar veriun e vendit.